jemi shumë afër me afillogjimeve të Kiksit, siç bëshin po bëhen edhe provat e fundit, kështu që na po shkojmë me pikëbindjen se sa është e vështirë me punu me Kiksin. Hajde. Kemi vende, ha një pyetje shpejt, po bëjmë për këtë kolektivisht. Sa është e vështirë me punu me Kiksin ose cila është diçka që ju bën mend ashtu më njëherë si përmendit Kikse? Kush po tani ja fillu? Hajde tash po. Me Kiksin është gjë janë privilegj i madh me punu, edhe një jetën ku qyshën edhe moderatorët, një jetën ku sa si energji kemi edhe na, shumë të mirë domethënë. Kënaqemi edhe është privilegj. Një diçka fani që vjen mend gjithmonë. Kur ma mon men emri Nardiona. Kur s'ma mon men. Kiksi edhe... Sti. Ki asi. Kiksi edhe kik... Qyshke dhe asi, ha? Kiksi edhe ki asi, ha? Bëdim. Okej. Po shkojmë edhe me Ylgan. Po vim. Jo, heqe. Në të tri fjallë, eksperiencë e parë me Kiksin, qëka të bjenë me ndashtu ditë e parë, në shtë si përbojë e parë? Ndryshe prej qa kena bo ma herët, se në televizion s'na ka ra kështu me punu, me bo muzikë të në kohën, po mas pari knaqësi.